Reshjet e fundit të shiut kanë krijuar një sër problemesh edhe në rrethin e mirëditës. Dëmtimet më të mëdha kanë qenë tek rrugët rurale, ku në disa fshatra të kësaj zone janë bërë thuajse të pakalueshme për shkak të rëshqitjeve të dherave. Ky fakt është bërë i ditur edhe nga nën prefekti i mirëditës, Kol Bardhoku, sipas të cilit pezullimi i punëtorëve që merren me mirëmbajtjen e rrugëve rurale ka sjellë këto problematika. Sipas tij, ky shqetësim është ngritur edhe në shtabin e emergjencave në Lezhë dhe kërkohet një zgjidhje më e hershme, pasi në të kundërt shumë rrugë do të mbeten të bllokuara. Shkatrimi më të madh e kemi ndjerë tek rrugët rurale, të cilat vazhdimisht janë me probleme. Ne kemi ngritur një shqetësim edhe në Këshillin e Çarkut, masi punojësit punëtor që punojnë në rrugët rurale, që nga 1 tetori janë pesullur nga puna. Është një shqetësim i madh, të cilën mendojmë që do ta riparojmë. Këtë problem janë ngritëm dhe ministrit, i cili mori përsipër që do riparojë. Aktualisht ka nisur puna për riparimin e akseve rrugore të dëmtuara nga rreshjet, por kjo është një ndërhyrje emergjente, pasi për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare kësaj problematike nuk ka fonde të mjaftueshme.